Shqipëria është rizgjedhur nga Shtetet e Bashkuara për sfidat e mijëvjeçarit në periudhën 2009-2010, e listuar mes 5 vendeve europiane për zbatimin e projektit, i cili synon ndihmën financiare në kuadër të reformave, kryesisht në sistemin gjyqësor dhe vazhdimin e luftës kundër korrupsionit. Shqipëria gëzon kështu një tjetër shpresë për të bërë një shtet i aftë në rrugën drejt integrimit europian. Drejtori ekzekutiv i sfidave të mijëvjeçarit, ambasadori John Danilovic, shpjegon në një intervistë ekskluzive për televizionin Klan përfitimet e vendit ton nga ky projekt. Danilovic flet edhe për mënyrën e qeverisjes në Shqipëri, duke dhënë vlerësime kryesisht për atë çka është bërë në luftën kundër korrupsionit. Megjithatë, ai thotë se ka ende rrugë për të bërë në reformat e kërkuara, pasi Shqipëria, ashtu si 4 vendet e tjera të rizgjedhura, duhet të kalojnë 17 rregues politik, ekonomik, shoqëror në terma të mirë qeverisjes. A do të thot kjo se mirë qeverisja në Shqipëri paraqitet më mirë sot se në vitin 2005? Yes, we are very happy with the progress that was made. Po, ne jemi shumë të kënaqur me progresin e bërë gjatë programit të parë të pragut që përfundon tani në nëntor të vitit 2008. Ai bazohej në kontrollin e korrupsionit dhe prokurimit publik, administrimit të taksave dhe çështjet të tjera të ngjashme të mirëqeverisjes. The threshold 2 program will build on the success of the first program and will be specifically dedicated. Programi i dytë u ndërtua mbi bazën e të parit dhe do të përkushtohet ndaj kapaciteteve gjyqësore, hetimit të rasteve të korrupsionit dhe në administratën publike. Ne vlerësojmë se dy programe do të bëjnë të mundur që Shqipëria të përmirësojë dy treguesit kryesor, kontrollin e korrupsionit dhe shtetin e së drejtës.